Reperi shqiptar bën thirrjen e papritur për koncertin e Maluma sot në Tiranë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Për ditën e verës, sot në Tiranë do të performojë këngëtari i famshëm Maluma dhe kjo vjen në kuadër të turit të tij në Europë, Papi Juan Cho Tour. Por koncerti i tij nuk përkon vetëm me ditën e verës, por edhe me valën e protestave në Shqipëri kundër rritjes së çmimeve dhe kjo ka sjellë jo pak reagime në rrjet. Ndër personazhet e muzikës që ka dalë kundër këtij koncerti është reperi Arkimed Lushaj, stresi i cili ka bërë këtë thirrje që të bojkotoni koncertin e kolumbianit. Përmes një statusi në Instagram, stresi ka shkruar: "Populli nuk ka bukë për të ngrënë dhe e dini sa ka shkuar kostoja këtij koncerti, mbi 700.000 euro organizim. Bojkotojeni këtë koncert." Në foton që shoqëron statusin e reperit, shihet edhe 100.000 biletave për të marrë pjesë në koncert që varion nga 30.000 deri në 25.000 lek. Ndërsa për zonën VIP, biletat do të kushtojnë rreth 100 euro, teksa të akomoduarit në këtë zonë kanë mundësi të takojnë personalisht Malumën. Ndërsa Maluma do të përfitojnë nga ky koncert në Tiranë nga 600.000 dollar në 1.5 milion dollar, sipas pagesave që ai merr në çdo koncert të tij. Kjo video mundësua nga matrapazdi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.